Nëse do t'i referohemi historisë, më saktë antikitetit, do të shohim se bazat e qytetërimit, edhe pse ndoshta jo në formën që njohim sot, na vijnë nga lindja. Mesopotamia, Persia e vjetër, qytetërimi i lashtë kinez apo rruga e famshme e Mëndafshit, tregon se ato që quhen sot lindja e mesme dhe e largët kanë luajtur një rol thelbësor në zhvillimin ekonomik të planetit. Më pas, zhvillimi kaloi nëpërmjet Greqisë, Egjiptit dhe perandorisë romake, për të ardhur deri në ditët tona ku qytetërimi perëndimor, më saktë Europa perëndimore dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dominojnë financiarisht globin. Në fakt, deri pak vite më parë dukej thuajse e pamundur që një vendim i rëndësishëm dhe mbi të gjitha financiar, e që do të kishte efekt të gjerë, të mos ishte konsultuar më parë me Berlinin, Parisin, Londrën e mbi të gjitha New Yorkun. Këtë komoditet këtyre vendeve u alejon pikërisht industrializimi i avancuar i tyre dhe resurset e mëdha financiare. Por çfarë po ndodh sot dhe cila është tendenca e tregut global? Treg i cili në fund të fundit përcakton edhe politikën. Cila është ardhmja e perëndimit, apo siç njihet edhe nga programi i zhvillimit të Kombeve të Bashkuara, edhe si veriu i zhvilluar, e cila është ardhmja e jugut në zhvillim? Kjo është një pyetje në fakt që ka kohë që bëhet nga ekspertë të ekonomisë, por edhe nga ata të politikës. Zhvillimi i fuqishëm dhe i pandalshëm ekonomik i Kinës, rritjet e mëdha të Indisë dhe të Brazilit, pashmangshmërisht të bëjnë të pyesësh nga do të hanoj peshorja e zhvillimit dhe pse jo, si do të përkthehet kjo në politikën globale. Vetëm pak ditë më parë, UNDP, programi për zhvillim i Kombeve të Bashkuara, publikoi raportin me titull The Rise of the South, apo ndryshe ngritja e jugut, zhvillimi njerëzor në një botë të ndryshme. Ky raport analizon të dhënat e çdo shteti të botës, për të cilat ka statistika dhe llogarit mbitor zhvillimin njerëzor në bazë të një formule të caktuar. Raporti botror u publikua më 14 mars në Mexico City dhe vetëm një ditë më pas, edhe në Tiranë ku u organizua një event i posaçëm për këtë arsye. Yesimo Rukkaja është drejtoresha e UNDP-s për Shqipërinë. E pyetur nga Target se çfarë do të thotë ngritja e jugut dhe pse i është vënë ky emër raportit të këtij viti, ajo shprehet. First of all, the South is a proverbial, a metaphorical representation of the developing countries of the 20 years ago, what we used to call developing countries. The emerging countries of the world used to come predominantly from the South, such as Brazil, India. But it's actually to distinguish between the industrialized North America and Western Europe and the rest of the world, which seems to be, according to the report, challenging the economic power and the economic dominance that Western Europe and the US had in the global market. Now with their rising incomes, with their growing populations, with their growing entrance into global markets. And that growth is now captured in this report as the rise of the South. Megjithatë, ajo që tërheq vëmendjen globale duket se është Kina, vendi komunist i cili qëndron mbi themelet e ekonomisë së tregut. A do jetë Kina në gjendje të thyejë supermacinë amerikane dhe të marrë ajo stafetën e zhvillimit dhe industrializimit? Drejtoresha e UNDP-s thekson se megjithse Kina zë një nga vendet kryesore të jugut, në fakt raporti nuk flet vetëm për Kinën, por për të gjitha vendet në zhvillim. China is decidedly considered as part of the South among the so-called BRICS, Brazil, India, China, and South Africa to a certain extent in the so-called BRICS. But the report is not just about China. It is about the BRICS plus some 40 other countries who are considered as high achievers. Indonesia, Thailand, Turkey, in our region close by, who are considered as high achievers in what economists call emerging markets, but also high achievers in terms of turning growth into benefits for their own citizens, into really making it work for a broad range of constituencies in their countries. Now, the report does not necessarily engage with the question of China versus US. It does engage, however, with the conception we have that the rise of the South, including China, and the seemingly decline of the North, which is with the economic problems that Western Europe and the US have had recently, are seen by many as a fight that's happening. Well, it just so happens that this is a false presentation, the report says. The report does very clearly underline that both sides, the South and the North, are in interaction.
The growth and the rise of the South is not possible without the dynamics in the North, and increasingly, the growth dynamics in the North cannot be sustained without the resources, including funds and money of the South. So it's really not about a clash, but how a coexistence is really shaping the expansion of benefits for people of the world. Por duke lënë më njanë për plasjen e titanëve, ajo që na intereson është edhe se ku përfshihet Shqipëria në këtë raport. A jemi në pjesë e jugut apo e veriut? A jemi një vend i zhvilluar apo një vend në zhvillim? Në fakt, kjo pyetje kërkon një përgjigje mjaft komplekse, pasi duhen marrë në analizë një sër faktorësh. Për drejtoreshën Kaja, Shqipëria për momentin është diku në mes, as në veri e as në jug. First, we do aspire, as Albania, I understand, we aspire to be an EU member state. We aspire to higher levels of development. Right now, Albania is still on the verge, let's say, of being north or south, but in some ways, the distinction, with all the convergence happening, the distinction will probably not be necessarily important. That perhaps 20 years down the line, all this terminology of north and south will have to change, and we're not going to have this distinction between developing world and developed world. Por le të ndalemi më me detaje tek Shqipëria, pasi raporti Ngritja e Jugut përmban edhe një sër të dhënash dhe statistikash mbi vendin tonë. Treguesi i zhvillimit njerëzor është statistika kryesore që analizon raporti dhe në bazë të këtij treguesi, Shqipëria renditet e 70-ta në rang global. Enon Gjela, oficer programi pranë UNDP-s, na sqaron më shumë rreth kësaj çështjeje. Treguesi i zhvillimit njerëzor, sa për informacion, është një tregues që ka 3 komponent kryesor: mat jetëgjatësinë, si cilësinë e jetës, mat aksesin në arsim edhe në njohuri, dhe komponenti i tretë është ajo matja e të ardhurave. Këto 3 komponent bazë përmblidhen me bazë me një formulë statistikore dhe me bazë në kësaj del ai që njihet treguesi i zhvillimit njerëzor. Për vitin 2013, më duhet të them mbi baza statistikore të vitit 2011, Shqipëria renditet e 70-ta nga 186-187 vendet e botës për të cilat ka të dhëna. Shqipëria futet në ato vende që quhen me zhvillim të lartë njerëzor. Kategoritë e ndarjes të vendeve janë me vende me zhvillim shumë të lartë njerëzor, vende me zhvillim të lartë njerëzor dhe ato që janë me zhvillim mesatar apo të ulët njerëzor. Nga të dhënat e raportit rezulton se Shqipëria është mjaft mbrapa në vendet e rajonit dhe ka shumë punë për të bërë sa i përket teknologjisë e inovacionit. Raporti thekson se për vitin 2012, në Shqipëri vetëm 6.1% e studentëve që kanë përfunduar studimet janë diplomuar në fushën e shkencave dhe të teknologjisë, ndërkohë që ka vende të tjera në rajon ku kjo shifër shkon deri në 60%. Shqipëria, nga pikpamja e inovacionit dhe teknologjisë, është ka një rrugë ende të gjatë për të bërë. Për t'i krahasojmë pak a shumë shifrat me vendet rreth rrotull, Shqipëria investon ende pak nga pikpamja e kërkimit shkencor. Shpenzimi publik për kërkim shkencor është ende i ulët, rreth 0.2% e GDP-s për shifrat e mos gabojmë me 2010-s. Në Shqipëri në vitin 2010, vetëm 6.1% e studentëve kanë mbaruar studimet në fushat e shkencave dhe inxhinierisë. Kjo shifër është tejet e ulët po ta krahasojmë me vendet e tjera të Ballkanit, ku kjo shifër varion nga 20 deri në 40% të studentëve. Përparime, siç thuhet në raport, janë bërë edhe sa i përket përdorimit të internetit. Janë rreth 45 shqiptar nga 100 ata që përdorin internetin për arsye të ndryshme. Kjo është një shifër e mirë që është arritur vetëm në pak vite. Megjithatë, sa i përket pajtimit të internetit në shtëpi, jemi ende shumë mbrapa. Për këtë arsye, nga institucionet përkatëse kërkohet më shumë angazhim në mënyrë që mangësitë e dala për Shqipërinë, jo vetëm nga ky raport, por edhe nga dhjetra të tjerë të mund të shërbejnë për të përmirësuar jetesën e qytetarëve. Enon Gjela thekson se prej kohësh punohet me institucionet qendrore dhe vendore në Shqipëri në mënyrë që të përmirësohet edhe performanca e tyre. Dhe kjo sipas tij ka dhënë rezultat. Fakti që Shqipëria ka ecur, ka bërë të hop, që unë tregova nga vitet po të krahasoni nga viti 85 deri në vitin 2011 që janë të dhënat dhe po t'i referoni kurvës nga vitin 95 e tutje ka një hop shumë cilësor në 3 komponente zhvillimi njerëzor, tregon që janë përkthyer dhe ka një lloj arritje. Po ti jemi disi kritik me veten, do të themi që mund të ishte edhe më përpara, mund të ishte edhe më shumë realizuar. Çfarë do të ndodhë me botën pas 20 apo 30 vitesh dhe kush do të marrë drejtimin e ekonomisë globale? A do të kemi një bashkëveprim mes veriut dhe jugut apo jo? Në ç'vend do të pozicionohet Shqipëria e vogël në ballafaqimin e të mëdhenjve? Në fakt, përgjigjen e saktë të këtyre pyetjeve do ta marrim pas disa vitesh.
E rëndësishme është që të punojmë çdo ditë më shumë për të rritur standardet dhe cilësinë e jetesës për qytetarët. Nuk duhet ecur më, por duhet vrapuar, pasi të tjerët janë shumë larg dhe ritmi nuk duhet humbur. Vetëm në këtë mënyrë do të kemi edhe një vend të përcaktuar mirë dhe jo në pozita të lëkundshme si ajo mes veriut dhe jugut.